Faleminderit. Mundos? Okay. Arestina Skënderi nga 2CNN. Zoti Berisha, sa i përket çështjes së teatrit, pse Partia Demokratike nuk bëri tentativa për të ndaluar realizimin e atij projekti që sipas jush pas të cilit nuk do të ndërtohet vetëm një teatr? Dhe e dyta, çfarë nën kuptoni ju se ai projekt nuk do të pranohet nga Partia Demokratike, do të prishet? Do rrafshohet. Do bëhet gjithçka që të mos ndërtohet, por dhe do rrafshohet. Nuk ka diskutim. Aty po të duan ta ndërtojnë ku të duan tjetër, aty do ndërtohet teatri që ka siç ka qenë. Siç ka qenë. Kjo nuk ka diskutim. Ai do rrafshohet, do lëshoj rrugën, do bëhet gjithçka për ta penguar, por do rrafshohet, do lëshoj rrugën teatrit siç ka qenë. Duan ta ndërtojnë diku tjetër, ne nuk kemi.